Miliazi dhe po monitoroj kon. Jo, s'ka probleme më, nuk e kam problem fare. Të lutem, mund të ma dekryptosh si e lexon ti skuqjen që i bëri Afinës Ramsi në datën 12 maj 2024. Që i bie kjo e diell që sapo kaloi. Do të mos thuj projekt amerikan. Prindja, të lutem. Të ngacmon, të ngacmon ai tani. Pa tani batut. E tani prano, ai batut edhe tiste. Do zonë lirë jo bla. Shiro më burrë. Jo, sepse shikoj, ai shumë shumë serioz. Po të ri qet ty, ç'a ke do të debatoj dhe unë çfarë? Shikoj nervoz. Jo, do debatoni po, po vetëm se parashtrimi jo. Nuk pranon, nuk pranon kritika ndaj Ramës. Ky është gjithë sensi domun. More, nuk thua shiqyr vë? Pse? Do të dërosh ambrojën unë. Do ta them Ramës këtu vë. Do ta them troç. Për çështjen e Kosovës dhe si zgjidhet ajo që të qetësohesh ti. Kjo janë dakord me Ramën. Jam me Ramën dhe jo me Kurtin. Ta them pro që të qetësohesh ti. Rama nuk e ka zgjidhur më. Po pra, dhe ai që do ta zgjidhë do jetë Kurti, nuk do jetë Rama. Ja ta shohim ato, ta shohim. Për Kosovën e mendoj si Rama, jo. Të lutem Iriat, kemi një çështje tjetër. Të skuqja të çlirohen fare. Skuqja si lezon, jam i qartë qendrimet tuaja valla. Po. Skuqja është fushat elektorale, çani, asgjë tjetër. Pra ti shikon vetëm si fushat elektorale. Fushat elektorale, mos është pak herë se zihet janë pas viti. Jo, nuk është herët fare. Skuqja, ajo që bëri Rama në Athinë, është fushat, edhe turi që do bëj me diasporën, është fushat elektorale. Ka filluar Partia Socialiste. Sigur nuk më rikë logjika jote. Po ta mbaroj më, do logjikën time apo të. Fushat elektorale mund të ishte minimumi 2 muaj para zgjedhjeve, po jo më do të një vit. Unë këtu isha javën e parë dhe thash krenar për Shqipërinë do të jetë slogani i Edi Ramës në 2020. Po më the, po. Shikojeni fjalimin e Ramës, ishte i gjithë fjalim emocional në kuptimin kishte të treja elementet që ka një fjalim. Etos, jo, etos, patos dhe logos. Emocionalitet, besueshmëri dhe argument. Këto janë tre elementet e një fjalimi. Çfarë bëri Rama në Athinë? Nuk është se zgjidhi ndonjë çështje midis Athinës edhe Greqisë. Jo, me disa Athinës dhe Tiranës. Thjesht u përkëdheli sedrën... Athinës dhe Tiranës, Athinës dhe Greqisë. Thjesht u përkëdheli sedrën e migrantëve shqiptarë. Thjesht me fjalimin e ti u hoqi kompleksin e inferioritetit. Se e kam pasur thua? Po sigurisht, unë kam qenë vetë emigrant, unë kam qenë student. E, në 2024 ka kaluar ajo pjesë. Ka. Okay, një shpeshe njerëzit kanë frikë të thonë që jam shqiptar, kanë turp, dhe ai këtë po mundohet të bëj. Partia Socialiste. Blend Klosi, thoshte? Çani të lutem. E blet kloz, jo çfarë thoshte dia për dia vëlla. Le më çmë intereson më çfarë thotë Ben. Dale më një sekondë, ai ka qenë aty me ditë tëra. Gjetëm tha shqiptar europian në Greqi. Po dakord. Po pyetje nuk e bër, jo. Pyetje. Ore, shqiptar europian. Kush i bën europian? Aty do dilja për Rama me flamurin, do dilja. E gjithë fjalimi kishte një problem. Janë mite këto, kompleksuar. Gjithë fjalimi ja kanë kompleks inferioritet. Po fare më vëlla. Kan, kan. Po do të dëgjosh mua tani apo jo? Mirë, në rregull. Ora në 28 tor, ta kam thënë vëlla. Prezi dytë do të shkëndani se unë jam, shikoj, po je dëshmitar i ngjarjeve. Në 28-29 tor, vëlla. A di ti ç'është bërë në Athinë isha aty unë? Po e di pra se këtu kemi qenë, çfarë festuar. Po një sekondë. Nuk ku e shikon ti? Emigrant kompleksuar ku ata dalin me mbushin tani, mbushin qendrën e Athinës, të sinta madhëri. Me flamur shqiptar dhe me makina dhe këndojnë. Ku e shef kompleksin? Ka kompleks, kam pasur gjithmonë migrantët që kanë. Edhe ti ke rënë në këtë propagandë. Jo, nuk kam rënë në propagandë. Ke rënë ti prej propagandës. Jo, unë kam përjetuar vetë. Po ke përjetuar ti më para 20 vjetësh në Itali, po pse më njësoj? Para 20 vjetësh, në 2014 jam thënë. Dhe çaj, je ndjen inferior ti atje? Shumë shqiptar ndiheshin të kompleksuar, shpeshher, po jo për fajtë të tyre më, për shkak se të po të kujt? Diun, edhe të një lloj racizmi që ka ekzistuar. Au, që më tani merë fol me migrantë që të them tani. Ajde, barja. Ne se bërgjë. Tani, problemi Ramës ishte ky, që nga të gjitha to që tha, nuk tha një fjallore cila është merita e qeverisë shqiptare në këtë histori. Në qofë se ata janë integruar, është merit edhe shtetit grek, more. Se duhet ta thoshte këtë. Se Rama thoshte ata u integruan, se janë bërë kështu. Po ku janë integruar? Janë integruar në Greqi. E nuk e përmendi fare, për shumë, unë do doja që në atë takim të kishtë edhe flamur grek. Qofse ishte për takim vllazërie. Ishte një nëse, po nuk duke. Po jo, jo, ta kishin njerëzit shqiptar. Për shembull, unë mendoj që në Itali me shumë gjasa do të ketë nga njerëzit që do jetë atje do ketë dhe flamur italian. Atëre të lutem, jep atëre po them. Atëre nuk çka thjesht për fushat, pra ishte sfidë. Ishte sfidë. Ishte sfidë vëlla, dhe ka shillik që i bën që i bën Athinës dhe Miçotakit vëlla, është thjesht. Të lutem çaj. Po pse se pranon ti këto? Po sepse nuk e mendoj kështu. Po sa po the pra, po çdo kishte flamuj shqiptar, pra po do ishte thjesht edhe flamuj grek. Ma e di Rama. Se i mungoni flamuj grek pra, sa po e the? Fati kishte vetëm. Duhet të shfaqeve patriotike. Po pse? Vetëm patriotike dhe shqiptare. Po pse në Itali jo pra? Ti mendoj që do ketë. Nuk e di, ndoshta edhe kështu, mendoj që do ketë deflamon italian, shqiptaro italian. Ah, bravo. Ashtu. Pra, atëre nuk çka thjesht për fushat pra.
Bjerë kontradito, Ilias. Po jo, më nuk jam në kontradit. Okej, më thuaj. Patriotizmi dhe ajo sjellje e tillë është fushat, pikërisht për ato që thash më përpara, për të zgjallur një lloj krenarie, lartësimin e emrit të Shqipërisë, lartësimin e emrit të shqiptarëve, krenar për Shqipërinë, 10 milion turista. Tani ku për prit pra të lutet me marrëdhëniet e ngrira Athinë Tiranë. Ka lidhje fare zero. Ai nga i politolog si ty vëlla, po po, je, po më mund tani më jo dakor. Pra shikoni retorikën e Ramës në kohët e fundit. Është lartësimi i emrit Shqipërisë dhe kjo do jetë fushata e ardhshme. Po. 10 milion turist të barabartë me fqinjët, nuk trëmbemi nga Greqia, ngrijeni kokën lart. Kur përmendet sot Shqipëria, nuk përmendet për keq, po përmendet si vend për të vizituar. 20 milion turistë. Kjo do jetë filozofia e fushatës së Ramës në zgjedhjet. Dhe funksionon. Dhe këtë gjë me kë mund ta bënte më mirë ai? Kjo është arsye se sa me shqiptarët që jetojnë jashtë krenarinë e Shqipërisë. I duhet kartonina. Ai është në Düsseldorf ku do luhet ndeshja Shqipëri-Spanjë në datë 17. Nuk e ka zgjedhur. Në Düsseldorf pas 2 ditësh do luhet Shqipëri-Spanjë, ai është atje ku janë shqiptarët. Jo, pas 2 ditësh, po. Është në 17 qershor, në mos gaboj. Jo, në 16 mos. Në 16, shën si ka. Po në 15 është Shqipëri-Itali, në 19 a 20 në Düsseldorf luhet Shqipëri-Spanjë dhe nuk është rastësisht në Düsseldorf, se atje do ketë tifoz dhe do jetë nga gjithë diaspora. Rrinte Athina? Po pra, po jo më futet brenda kontekstit. 12 maj ishte një kashilik që i bëri pra ditën që unë arrestova Belerin, po ju vide, po ju bëjtë e mitin. Nga ana e komunikimit, po, në kuptimi që i tha Mitsotakis dhe kolegu të ti, që zotrina trajto si fqinj, po si fqinj të barabar dhe jo të nënshtruar tashmë. Ky ishte mesazhi, teksti dhe nën tekst. Qartë. Kur i tha që shqiptarët janë zotë e shpistu, nuk janë më të reckosur, nuk janë më leckaman, përmendi laskari në bubulinën, dhe i tha shqiptarëve që jeni shpintuaj këtu, me pak fjalë. Dhe i tha Mitsotakis në teksti tjetër gjeopolitik në qofse do kështu, është që ka grek dhe minoritetar në Shqipëri, po ka dhe shumë shqiptar në Greqi, të cilët unë mund të ndikoj dhe të prishim punë. Ky është teksti dhe nën teksti, sepse çani në një takim politik, Edi Rama nuk vetëm me një objektiv, fjalimi, ka shumë mesaje, ka disa objektive, ka dhe fushat, dhe mesaje për Mitsotakis. E pra, në janë disa arsye, pra, të tim të vetëm fushat, po edhe kjo, po jo pra, edhe tregimi forcës dhe sfidimi Greqis, hynë brënda në kontekstin e fushatës. Ka arsye Greqia. Shqiptarët sot, thonë, për shembull, Edi Rama ja plasi në sy Mitsotakis, në mes të Athinës, e kupton? Si që ta Vučićit të kërë në pushtet. Pra kjo nuk është në kuadër, që orë që është normale në fundë, në shdo politikan të të bërë. Diskutohet, ka arë sy e Greqia sot të drive e pati, drive e leqe dhe këmë. Po pra. Pyti, po të bëjra rishtë, se pasat të kaloj të këmë se mbaroj kohë. Dhe kjo është qëllimi kryesor, i dyti është që tashmë Partia Socialiste, po akoma se kanë kuptuar, ka filluar patronazhimin e emigrantëve të Shqipërisë. Dhe Edi Rama është hapa për para, sepse mund të aprovohet vota e emigrantëve këtu. Nuk dhjetë, po ka një surprizë, mund të aprovohet. Dhe e ka filluar këtë fushat. Pyetja që ngelet dhe nuk e diskutoj njeri këtu, se këtu mere me detaje, me flamur, nuk mere me thelbi, në është, ore zotri, nga kjo fizit, qëfar fituan shqiptarët dhe Shqipërinë? Krenarinë, më. Duke të gjithë vogël, i dha një ideal. Thelbësisht, thashun, i dha një ëndër, fituan krenarin. Po krenaria nuk të mban me bukë, më çani, nuk të ushqen. Po ti mendon që njeriu ka nevojë vend për bukë? Fare, për mua jo. Po për mua jo. Pra është ideja që ne fitojmë. Njeriu ka nevojë për një ëndër, më çka po flet, nuk ka nevojë fare. Po i dha i oqi kompleksin e inferioritetit, i tha dilni hapur, jini krenar që jeni shqiptar. Pra i dha një ëndër. Ky është mesazhi kryesor. Por kjo, kjo krenari, a do të sjellë gjëra më të mira për Shqipërinë raport me Greqinë? A e bën më të fortë apo më të dobët? Ata emigrantë aty a do jetojnë më mirë apo më keq pas kësaj? Kjo mbetet për të parë. Pritet për të Falenderoj Iliazaj. Nuk e di, më ndjes. Jo, ishte i qartë shumë tezën tënde, vëllai, falenderoj shumë. Koha Iliazaj mbaroi le djo. Tani është koha Gjinishit, jepi Gjinish. Po t'ja bëje këtë pyetje Gonicës ose po t'ishte gjallë Gonicës. Do të kemi debat. Do të thonte është sjellje për një Honxho Bonxho. Honxho Bonxho i quante Konica gjithë ato shqiptarë kapriqës që nuk zgjidhin asgjë, vetëm bënin kapriqo vetvete. Çfarë ishte vizita e Ramës i dashur? Vizita e Ramës i bashkohet dështimit politik të gjithë leadershipit shqiptar në 30 vite në raport me emigrantët. Ishte thjesht një përpolitje në lëkurën e dyzuar të personalitetit leadershipit politik shqiptar për të qenë pranë emigrantëve të tyre. Vizita nuk ishte gjë tjetër nëse do i referohem një shkrimtari në Amerikën Latine i cili thot, ingjasonte një fantazme në mugëtirat e asgjës, sepse nuk prodhoi asgjë. Tre janë çështjet. Po prodhoi pra e tha me Iliazën. Tre janë çështjet. Prodhoi
Ja një minutë. Ju dha një ideal pra. Një minutë, një minutë, tre çështje. Ju dha një objektiv abstrakt. Prodhoi cirk dhe buk pra. Tre çështje. Tre çështje. Gjithë ata që marrin vesh nga politika, sado pak e din shumë mirë që në diplomaci çështjet nuk zgjidhen me mitingje populiste. Nuk zgjidhen fare. Nuk janë çështje. I duhet një kartolinë. Tre gjëra kishte Rama. Kush ishte mesazhi që i dha emigrantëve shqiptar? Rama. Ngritjen e flamurit, çfarë? Gjë e vogël duhet ajo. Po shkon ti, po cili është ai kryeministri që mund të shkojë në një vend dhe nuk ngren dot flamurin e vet? Thuaj. Nuk ai sot për çfarë po vritet? Për çfarë nuk e? Një minutë ta mbaroj. Se ka shkel flamurin zot. Ma le ta mbaroj lutem. Ora po për çfarë po vritet? Po më le ta mbaroj më. Hoj po lloj vlla. Do të thon turmat, masat. Ti e di që me flamurin mund ti ngrefësh? Si pse ulti këtë? Se ti edhe njerëj, ti edhe profesor që i ka këto gjëra. Sepse këtu janë vranë njerëz për ndeshje futbolli. Sepse nuk mund ulim nivelin në të tilla degradime Morçani. Po pse niveli nuk çalon? Po nuk çalon Shqipëria ke flamuri që ngren Rama në një miting. Ai është një ritual kultik i cili do vazhdojë në disa shtete ku ka emigrant shqiptar dhe nuk bën gjë tjetër vetë se kërkon të mbuloj paaftësinë dhe dështimin e qeverisë shqiptare. Tre gjëra do të them. Kush është raporti i qeverisë shqiptare me emigrantët? I kanë dhënë drejt vote. I kanë bërë pjesë administratës. Ai kanë dhënë drejt marrin pjesë vendimarrje. Ai kanë bërë i kanë dhënë pjesë tiem pjesë e legjislativit Shqipëri. Janë 60% e popullit emigrant. Një minutë. Janë një minutë lutem. S'kan kërkuar gjë. Një minutë. Sa mendojnë se do dynden ata vinë votojnë. Një minutë, po një minutë më burr. Je i vetmi vend në rajon që ke 60% e popullit jashtë dhe qeverinë e kem Tiranë. Ato japin çdo vit minimumi bi 1 miliard emigrantët në fakt. Jo, nuk kam mirë dakord. Emigrantët e Ramës janë në Gjermani dhe në Angli. Shoku Rama. Kurse ata në or po ç'po thot? Kush po thot? Problemet ta mbarojmë, problemet ta mbarojmë. Mos i letëron. Mos i eksagjeron kot. Iriaza nuk eksagjeroi, po mund të tallesh me flamurin timor. Nuk mund të tallesh me flamurin timor. Unë mendoj njësoj më. Dhe ku shqiptarët, pala greka i mbyll sportelin, ti nuk e hap gojën. Nuk e kam ty mo. Po më drejtohet mua me. Po mirë, tashim me që. Unë mendoja komplet. Le ta mbaroj. Mendon një soi. Po le ta mbaroj pak. Nuk mbaron, nuk mendoj një soi fare. Rama hesh. Rama hesh. Kur shkojnë me kilometra rradhët e emigrantëve për shkak mbylljes sporteleve dhe nuk guxon ti thot palës greke, hapini më edhe një sportel se po vdesin. Po dakor, thashë fushat elektorale. Me zhvapës. Po nuk është ky raporti, më nuk është. Është fushat mërzotria, kupton çfarë po them unë apo jo? Është budallaj. Po pse çfarë? O zotri, shqiptarët e din shumë mirë. Shqiptarët e din shumë mirë çfarë kanë bërë. Çfarë janë njerëzve për mitingje? Ata për kë janë vetëm mitingje çfarë janë? Unë të thash për çfarë e bëri. Ja halle xhim apo. Çani thot për çfarë e bëri? Unë thash për fushat. Kurse unë po them, unë për çfarë e bëri? Dështimi i tij politik në raport me çfarë bëri? Po për çfarë e bëri? Ai ka dështuar një minutë. Pra për fushat, ata mbroj. Jo, ata mbroj. Ai ka dështuar politikisht dhe mundohet i thotë opinionit publik shqiptar që unë s'kam dështuar se ngrej flamurin. Ndërkohë ka 10 vite po 1 minutë. Po si ka 10 minuta, ka drejtë gjinisht. Fushata bëhet me arritje, fushata nuk bëhet me fushata shmashtri me gjitha mor. Çfarë arritje? Faleminderit. Njëf komunikim. Faleminderit që zëdhënësin e Amerikës e bëre mashtrues. Më në fund. U dorzua edhe ky. Ky s'që nga antes, si antes si sot gjinisht. Amerikanët vetëm shtrojnë ku janë fushat më valla. Un jam shumë rregull, Erçani ta mbroj pak. Ta mbroj pak. Edhe ti mos e merr personale. Është njëri. Është njëri fushat, ai thotë s'është fushat. Po mirë, nuk mund ta themu këtë, që nuk është fushat. Gjinisht, dëgjoj Arjani, gjinisht. Nuk themu që nuk është fushat. Gjinisht, dëgjoj Arjani, të lutem, për te ndjesive të tua. Ore produkti, un po them. Duhet të ishte, un do aty pres analistë ftohtë. Okay. Nuk pres tani qendrim. Un po them produkti. Do duash është mirë apo keq? Po çan. Un dua të më thuat për çfarë e bëri. Okay. Dhe un po bie dakord me Eliaza që e bëri për një lloj fushate, un them që e bëri për. Po them sepse do justifikoj dështimin, ta thash më burr. Po lere mos ti të thash valla. More ti mendoj se ka dështimin. Unë shumë mendoj që ai nuk ka asnjë arsye të sigurisë dështimin, sepse ai është super fuqishëm. Po. Sot Ramën nuk e kërcënon asgjë. Me çfarë arritesh? Pra nuk është Rama sot një pikë të dobët. Me çfarë arrit? Të vetëm mbuloj me të ketë të përdorja Afinën si gjetë fiku. Çan ke një grup caktuar janë emigrant. Me çfarë arritesh po shkon ditë ato emigrant? Ai bëri fushat me def më origjinisht, me tallavar. Me 1 minutë, ne s'e ka fituar Ramën si fushat. Po mirë, më le të fitojmë më burrit. Ne do bëjmë prognozën çfarë ka arrit ky njeriu më burr. Fushatat le ti bëj mos si doj. Edhe një herë. Le ti bëj si doj fushatat. Çka ka arrit ky njeriu që do bëjmë atë prognozë? Ka 10 vjet marrëdhënie ngrirë me Greqinë. Atje ka 700 mijë shqiptar. A ka mundësi të dëgjosh pak sekond? Kaq. Edhe një herë. Dhe nuk e para nuk ka 10 vjet marrëdhënie ngrirë me Greqinë. Nuk ka arti. Jo, s'është vërtet. Ka vetëm 1 vit se përpara ishin marrëdhëniet ishin okay. Çfarë marrëdhënie kish? Po leja tani. Çfarë? Po ku ishte mi sot pas para 2 vjetësh? Ishin një gjë po të patën si ishin fiqi. Çfarë asgjë. Po nëse pa 1 sekond tani. Dëgjoj Arjane. Ai po thoshë është kjo. Dhe prandaj dua që jo t'ju bashkoj, se të nuk keni se bashkoheni në këtë pikë, po kot e kundërshton Iliaza, sepse Iliaza për të thënë. Erdha me dio, nuk është se po mbron Ramsin këtu.
Iliaza po bën një dekriptim, pra, po mundemi të lexojmë për çfarë arsye Ramsi. Po futem në mendsinë e tij në po themi. Unë më kundërshtova Iliazën te një gjë i thash. Zotri, është herët për fushat elektorale, është një vit para, zakonisht. Jo, s'është herët. Mi pa Iliaza tani, po ky është debat tjetër. Ça do të sjellë ato këtu? Dersa debati që bën ti zotri dëgjoj Arjani, debati do të orientosh ti që tu Arjan më thuaj bilancin. Produkti. Prit pa një sekond. Mos prit që të zgjigjet as Iliaza dhe as unë, unë jo, jo, se s'mar për sipër ta bëj. Atëherë këtë debat do bëjmë qofse, nëse një ditë në këtë studio. Jo, më unë më marr sipër për qofse një person që të përgjigjet për bilancin, ose do vi vet. Okej. Okay. Sekond pra. Okej. Okay. Kështu që për bilancin, mos pritet të kthej përgjigje Iliaza. Nuk, nuk e kisha për të kthyer përgjigje. Lëre bilancin s'do të. Asgjë më japo ta them unë, sikur zero, më zero asgjë. Ky takim sipas teje valla. A pati efekt për interesat e Ramsit vet dhe të forcës që ai përfaqëson kaq duan. Patjetër, dhe unë ta thash që herën e parë, Rama sillet si OJQF-ist. Po jo si kryeminist, po më po. Pati efekt. Jo, si patjetër më. I e bëri kapërinë që donte. Po disa njerëz, ore Oçan. Nëse në Greqi ka disa njerëz që pas kanë vuajtur 30 vjet që të shkojë një njeri nga Shqipëria për të ngritë flamurin, unë mirë kuptoj ato njerëz, po këtë nuk do ta bëj një kryeminist më çfarë. Një kryeminist nuk mund sillet kështu. Se nuk e njihni atë vend, më dëgjoj edhe njerëz, ngaqë nuk e njihni atë vend prandaj flisni kështu, edhe ti dhe Ilaze. Ore po e them edhe një herë. Ka vite të tëra, pa nuk është ky realiteti, pra është mashtrim i madh ky. Nuk vuajn shqiptarët e përngrit flamurin. Po hajde pra pse bëjmë? Po prit pra një sekond pra. Një sekond më burr. Okay. Më dëgjoj vetë sekond. Okay. Më dëgjoj se unë njoh mirë atë vend. Haj, paktën mundojmë ta njohim mirë. Çdo 28 dhe 29 nëntor në Afin valla, në qendër të Afinës dhe po duash të hajmë me video. Me mira shqiptar mbushin sheshin Sindagma dhe gjithë qendrat atje me makina, me muzikë shqiptare, krenar që jemi shqiptar, me flamur shqiptar mbushë skuqet dhe s'ka as policia asgjë valla. Janë vetëm 3-4 motora që shikojnë që të ketë mbaravajtje. Ej, nam i zi vlla, feste pa parë. Për të thënë në fakt, për të thënë, dhe kjo është e vërteta. Dhe unë do t'jap imazhin ti për këtë. Ky muhabet ka vite që bëhet, pra nuk jemi më në vitet 90. Prit pra, si jemi vitet 90 të kon. Erra le vjo. Në këtë kuptim ata s'kanë nevojë për flamur, po ki para syve një gjë më. Këtu nuk është se vajtën, atje ka 500.000 minimumi shqiptar, janë 500.000 njerëz. Shqiptar nga Shqipëria, janë. Atje ishin maksimumi 3.000 veta, se ta tjerë kishin vajtën nga Shqipëria, dakor? Po. Tani ata 3000 veta që vajton. Po fajin se kishin nevojë të shkojnë flamur shqiptar. Fatë nga kuriositeti më bu. Po na vjen kryeministri. Po prapo. Të vëmë ta shohim çfarë do na thotë. Por edhe një herë. Sa vajton ato të reja, gocat e reja dhe çuna të rinj, vajton se tani u do vi Noizi. Ka qef Noizin ato se Noizi ishte i pamshëm. Po. Në shumë të tjerë ka qef ato Ylli Bakën. Se kë mori këngëtar. Se ishte edhe Ylli Bakën. Po më vaj ishin një grup nga këta. Era Rusi, Ylli Baka, Noizi këta. Pra, Ramsi vjen bëri kombinat. Puna është që ne politikisht të kuptojmë Ramsi valla. Për ta lexuar e bëri për çfarë? I bëri kashëllik Greqisë dhe i tha, mjaft më, i tha Miços, mos më mba më mëri. Unë kështu e kam paprojë ti, është një komunikim me Miçon në distancë. Mos më mba mëri më për çështje Beleri, tha se nuk ekziston çështje Beleri, thot Ramsi. Afina zyrtare thot po, është çështja Beleri, çështja europiane. Dakor? Ti thot jo, nuk ekziston si çështje fare. Pra, vajti aty për t'i thënë, më falni sekond, për t'i thënë zotri, mjaft më se un kam këtë kartolinë që po e bëj këtu. Po e shef gjithë bota, po e shohin dhe amerikanët dhe europianët, pra nuk është thjesht kashëllik për ata. Po unë po tregoj që jam dikush i vllan Ballkan. Ka që thjesht histori. E arriti këtë qëllim apo jo? E arriti këtu tek ne, sepse në Greqi nuk e arrin dot. Por në Greqi patjetër një minutë, një minutë. Jo. A më the vetë që çdo 28 ndon ngrihet flamuri atje? Patjetër. Kështu që si ke bën asnjë lloj kashëllikuaj. Ai sillet me audiencë shqiptare shikoj çfarë po i bëj unë atij në shtëpinë e vet. Po kjo, kjo është fushata. Po kjo, po më mrekull, mrekull. Jo vetëm është mrekull, mrekull. Po është niveleve shumë të ulët. Gringove çfarë thotë? Po është një nivel i shumë të ulët. Është degraduar fare. Po pse që ka degraduar shumë degraduar, po nuk mundi përdorë ashtu simbole kombëtare ti më. Çfarë është drejtë dhe nuk mundi përdorë ashtu. Nuk mund të shkosh ti pas 30 vjetësh Greqi dhe thuash ligji i luftës me Greqinë. Po zgjidhe, mos zgjidhe. Çfarë është përdorur? Zgjidhe ligjin e luftës më. Zotri, në gjitha konfliktet dhe perimet nacionaliste, flamuri për çfarë përdoret? Se nuk e përdor vetëm Ramsi. Simbol pra simbol, po më jo ta keq përdorësh. Unë kam të keq përdorja më. Është e fundit. E kam të keq përdorësh. Edhe, jo, më jo, është e fundit kohë, se s'kemi kohë. Një fjali, një fjali. E, Alessio, Sebastiani, erdi? Për, ja tani, hymë për një minutë. Në raportet me Greqinë, në marrëdhëniet bilaterale, Edi Rama nuk zgjidhi asgjë. Pik. Nga ana e komunikimit të fushatës, ajo është një fushatë për shqiptarët që votojnë dhe do që në gjitë. Pik, më bla, qa, ka... Ka që më hojë sëria, gjinisht, për nëndërë jashmase, Ilias, ishte krejsi, ta kom janë vështjetë me kisnet jemi mirë, i përcjellim dy miqtë jemi me muzikë dhe duatërkit jemi që.